Zëvendës Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Heset Sahiti tha se festa e abetares nuk është fest vetëm e fëmijëve që sot e përmbyllën me sukses mësimin e shkronjave dhe jo vetëm e mësueseve, por edhe prindërve që i gozohen suksesit të fëmijëve të tyre. Është një fest për të gjithë ne, dhe si shtetë dhe si kom, sepse një gjeneratë tërë po e fillon udhëtimin e tyre shtigjeve të dijes. Për gëzime për këta fëmijë që sot vinë të shkruajnë dhe të lexojnë. Për gëzime për mësimdhënësit dhe prindërit e tyre dhe gëzim për Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Qeverinë e Republikës së Kosovës, sepse po përgatitim prezin e ri që do të zhvillojë dhe ndërtoj të ardhmen tonë të përbashkët dhe të ndritur. Kryetari i Mitrovicës Agim Bahtiri tha se fëmijët janë e sotmja dhe ardhmja e Kosovës. Zot nga kjo festë e madhe në zasën tonë, po hynë në një kapitull të ri të jetës e tyre në universin e madhe të dijes, në botën e madhe të librit dhe shkencës. Përfaqësuesi nga Shqipëria, Petrit Zeneli, e quajti modifikimin e abetares si arritjen më të madhe në fushën e arsimit në gjitha trevat shqiptare. Në fushën e arsimit, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, ka arritje të mëdha. Dhe një ndër arritjet më të mëdha në fushën e arsimit, ku ka troje shqiptare, është unifikimi i abetares shkronjë pas shkronje. Përfaqësuesi nga Lugina e Preshevës, Mentor Nuriu, theksoi se fëmijët janë ata të cilët i motivojnë mësuesit. Ju, fëmijë, fatosat të cilat i përfunduat këto shkronja të arta të cilat gjithë jetës do t'ju shërbejnë për të orientuar dhe për të ngritur nivellet e dijeve tuaja, neve mësuesve na bën, na motivon edhe më shumë misioni i të qenurit mësues. Në festën e abetares morën pjesë nxënës nga Kosova, Shqipëria dhe Lugina e Preshevës.